Mësuesit e shkollave nëntëvjeçare dhe të mesme të kryeqytetit kanë paralajmëruar protesta sipas tyre, hedhja e të dhënave në sistemin elektronik SMIP është një punë e papaguar dhe kjo porëndon buxhetet e familjeve të tyre. Po ashtu, këtë çështje dhe një çështje tjetër që ka të bëjë pikërisht me pagat, rritjen e pagave të mësuesve, do e diskutojmë në vijim me ekspertin e arsimit, zotin Driçi Mehmeti, të cilin e kam në komunikim të drejtë për drejtë Skype. Zoti Mehmeti, faleminderit shumë për kohën tuaj. Ju falenderoj edhe juve për mundësinë. Edhe po ashtu kam kolegen e cila mbulon në Euronews çështjet e arsimit, Ortensa Budlla. Ori, faleminderit. Zoti Mehmeti, do doja ta nisnim pikërisht këtë çështje së bashku. Përse jemi përpara kësaj situate dhe mësuesit kryejnë punë nga shtëpia të papaguar duke hedhur në sistemin SMIP, që do e shpjegojmë më pas edhe përmes kolegës se çfarë është, dhe nuk paguhen, cila është arsyeja? Po sepse në qofse e themi në gjuhën popullore, kanë gjetur dhe bëjnë. Mësuesit kanë qenë deri tani kokulur, si janë ankuar. Edhe për këtë që thonë ju, prapë nuk do ankohen. Unë nuk kam asnjë besim se ata do ngrihen ndonjëherë. Ata kanë një lajtmotiv, nuk çojemi se na hiqin puna. Ndërkohë që atyre ç'nuk u kanë bërë. Kanë qenë 2013-ta që nuk marrin pagën e 13. Kanë qenë 2013-ta që tallen. Njëherë ja vënë regjistrin, njëherë ja heqin. Njëherë thonë risi kur e hoqëm, risi kur e vëmë. Unë jam pedagog në universitet, dhe unë përveç notave, asnjë gjë nuk hedh në mënyrë digitale. Asnjë gjë, vetëm nota. Asnjë tjetër, sepse i shohin studentët. Pra, kjo është për leksit të studentëve që i shohin në kohë reale nota, edhe ai sistem ka problemet e veta, por kjo s'ka rëndësi. Pse duhet ky sistem SMIP? Që se kupton njëri, që SMIP-i. Kur është krijuar si sistem dhe prej sa kohë është funksionon? Dhe pse tani ngrihen mësuesit? Ky tani është ndërruar në një sistem, ka qenë Sokrates njëherë, i kishin vënë një emër të madh Sokrates, pastaj i vun SMIP, nesër mund t'ia vën DIP, ku duhet gjeni emra për të marrë dhe lekë. Se bëhet për lekë, jo. Që ta kuptojnë një çik tani këtë punë. Se bëjmë sikur se kuptojnë. Kjo bëhet për të hapur një sektor për lekë. Si shkollat, i ke pa shkollat, gjëja e vetme që thonë në shkolla, i ke vëre kur, edhe i konstruktuam, thonë. Hodhëm kaq laç, bën këtë. Ore më thuaj cila cilësia brenda në shkolla se di unë që laçin ti e për të marrë lekët. Leri këto tash. Pse u bë ky sistem? U bë për ta lodhur sa më shumë mësuesin. Këta çojnë në mëngjes dhe thonë, si jam zi mjetër mësuesve, hajde bëjmë këtë. Si mund t'ia vështirësojmë punën? Hajde bëjmë këtë. Dhe mësuesi, në fakt, është kthyer në një sekretar dhe ka humbur rolin që duhet të ketë. Cili është roli? Është procesi mësimor edukativ, që ai nuk bën as proces mësimor, as proces edukativ. Pra ne jemi në këtë derexhe që kemi diskutuar dhe atje tek PISA. Në vend të merremi me analizën e PISA-s, merremi me SMIP-in. Ne jemi ku thënë çameti. Çështja e notave është, e para, e dyta. Kush i ka trajnuar? Kush i ka trajnuar këta mësuesve? Asnjëri s'është trajnuar. Kjo disa mosha, me thënë drejtën, si shtot populli, si japim dot kohë ne celularit. Kërkojnë ndihmën e fëmijëve tanë. E si do t'i japi kohë ai? E katërta, ajo që thatë juve, unë kam mësuese këtu, po nuk dua them shkollën tani se nesër të pushojnë apunë. E cila erdhi dhe i them, çka ke që e mërzitur? Shkova në shkolla, s'kishte internet. Ta i do shkojnë në shtëpi të përdorin internetin tim. Ore, çkusur kam unë të përdor internetin tim? Se u bë kjo në IKU, ne ishim i vetmi vend, nëse ju mbahet mend, Kosova dha diku te 30-40 euro për paketën e internetit. Ne nuk dham kokrë leku. Kokrë leku. Nuk i dham mësuesve. Dhe ne tallemi, pse? Se mësuesi e ka pranuar këtë rol. Ka pranuar të jetë jo për të cilësi dijes, jo një shtresë elitare, po një punëtor i mirëfillt me mëditje. Mësuesi sot është në një skllavëri moderne. Moderne. Është skllavi i shtetit. Duam ta përdorim për vota, e përdorim. Duam ta përdorim për marshime, e përdorim. Duam ta përdorim që për fasadë, e përdorim. Por kemi harruar, thash edhe një herë, dhe prandaj jemi në këtë derexhe. Prandaj jemi këtu ku jemi. Sepse ne në vend që mësuesit të çojmë, a e dini ju se sa merr, se do ta diskutojmë edhe për paga. Pastaj, po e lë, për paga se po e diskutojmë më vonë. Po me që jemi tek SMIP-i. Nuk e di nëse isha i qartë deri këtu. Opinioni juaj shumë i qartë, do doja
të vazhdoj pak me kolegen për të sqaruar, zoti Mehmeti, edhe për gjithë pjesën tjetër, opinionin publik, se çfarë është SMIP, si funksionon dhe prej sa kohë është funksionon dhe pse duhet ta kryejnë mësuesit, ndërkohë mund ta kryente ndoshta një punonjës tjetër në shkollë. E pikërisht nuk ka një punonjës tjetër që të merret vetëm me programin SMIP për të hedhur notat, për të hedhur mungesat. Praktikisht bën atë punën e regjistrit që ne në kohën tonë kemi pasur një regjistër fizik prezent, SMIP bën pikërisht këtë punë. Pra nga mënyra tradicionale nga, po kalojmë online. Po çështja është që ne duam të bëhemi modern në teknologji, po nuk kemi as kushtet më minimale për ta bërë këtë gjë. Minimumi mësuesit është një punë e shtuar e mësuesit, përveç se duhet bëjnë ditaren, përveç se duhet të bëjnë dhe rolin e prindit në shkollë, përveç se duhet të jenë dhe presioni që kanë për të pasur nxënës me rezultate sa më të mira, sepse aty shlihet dhe puna e mësuesit, duhet të bëjë dhe këtë rolin tjetër që shpeshherë nga ato informacionet që un kam, jo të gjithë mësuesit kanë një laptop, kanë një kompjuter në shtëpitë e tyre, disa prej tyre alternohen dhe qëndrojnë dhe jashtë orarit të punës në shkolla, në ato shkolla ku ka internet, sepse është një problem tjetër, fakti që nuk ka internet në shumicën e shkollave për t'i hedhur këto nota, këto vlerësime, këto mungesa, dhe blidhen të gjitha bashkë dhe hidhen kur t'kapim internetin. Pra, detyron mësuesin e para të ketë një pajisje kompjuterike, kompjuter ose laptop, çfarë do lloj forme, së dyti dhe një pajisjen me internet. Me internet, po, dhe të gjitha këto janë kosto, sepse një mësues ka mësues që janë detyruar të blejnë dhe kompjuterin, të blejnë dhe laptopin, të bëjnë dhe faturën e internetit, po gjitha këto janë kosto. Për sa kohë funksionon sistemi SMIP? Vitet e fundit, prej paktën 2 vitesh është shtrirë në shkollat në gjimnazet dhe ka marrë atë përhapjen më të gjerë, por megjithatë është funksionon në të gjithë Shqipërinë, në të gjitha shkollat nëndëvjeçare dhe në gjimnaze. Nuk kemi internet. Thash mësuesit presin të kapin internetin kur të vijë interneti, të hedhin nota, të hedhin mungesa, të hedhin të gjitha ato të dhëna që duhet për çdo nxënës dhe funksionon që mësues. Ori. Po. Më fal se ju ndërpres. Ata, kur gjejnë rastin, hedhin dhe tema, edhe fillojnë ngatrojnë, se thonë cila është dita e pushim, cila është dita e pushim. Po pra, sepse mblidhen të gjitha, ato po thoja, mblidhen të gjitha aty dhe bëhet një lëmë që madhë. Sa ndodhë, pasi hedhin të gjitha tema, ndodhë që ju afshin sistemi të gjitha. Edhe hajtë i rikthejnë prapa ta. Ju afshin sistemi, do me thënë, tani ti vjen puna në nëntore, hap në nëntore ti që të edhësh notat, si që tha ori, për shumë, banon 3 mujori, do edhësh ti jo nota projektesh, jo më dhe të thash, se thash e ke i bërë mësu si sekretar. Kur shikon tema ti, tema të ka nipur. Tani ti do këthejsh na e para, se të ka nipur tema nga sistemi. Do këthejsh na e para, a që më tepër që, që fa ndodhë? Ndodhë që ti për shumë një mësu si historie, ja, si që jam unë, po t'isha në shkollë, unë që të plotësoj normën, duhet kemë nja 10 klasa, me nga 2 orë. Dhe, qëfar bëj, ngrijem tani me iden, kush është Hortensa, në regull, i këput gjitha notat Hortensës për një Hortens tjetër. Dhe kur shef kjo që ka marrë 4-5-6, dhe të repritër, ti mua më theme gojnë 98, këtu më del 4-5-6, tjetër procesa, i që të fut e shprap, do më dhe, është vështirësuar, është ka që vështirë, se ti e dhe tema, dhe kjo është shumë e vështirë. Ore, më falë, pse nuk duhet të kemi regjistrë fizikë, thash kam unë në universitet. Unë në universitet e dhe tema, hedhë mungesat, atje, dhe janë të gjitha. Janë të gjitha, në. Hidhi, e para, e dyta, ka një gjë, më falë, ore, se të mora kohën. E dyta, ka dhe një gjë. Ore, duhet të bëjnë një studim unë me orin, duhet të shkojnë të themi, të bëjnë një krasim të marim regjisat, dhe të bëjnë një krasim, të themi, cilat janë arritje, cilat janë mungesat, sa është braktisja, në krasim matura 2020 me 23-shin, ku ti gjenë? Ti the mësusit më jepë SMIP-in? SMIP-in do t'i referohem unë, ku t'i referohem? E qartë, ori paralelisht, a ndihet dhe forma tradicionale, apo janë vetëm në formën online? Nëse hidhen në program, nuk fshihen më. Kështë nëse, është ajo që tha zoti Mehmeti, nëse i ngatron notat një nxënësja, ngelin, nuk ka gjasa shanse që të fshihen. Hedhja e notave, të pak të nato shkolla që aplikohet dhe besojnë në kryeqytet, duhet jetë masive. Po, aplikohet. Hidhet paralelisht dhe online, pra në këtë sistem SMIP, dhe në mënyrë tradicionale apo vetëm në këtë? Dhe çfarë ndodh nëse ndodh një blokim i sistemit apo një humbje? Se mësuesit mund të jetë thënë që ti do t'i hedhësh këtu, po është ajo që thotë zoti Mehmeti, nuk do t'i mbajë mend mësuesit në 3 muaj, se çfarë ka bërë mbashënim vet, që ti ketë me data dhe më të leta. Dhe të gjithë mësuesit e kanë regjistrin dhe i mbajnë vet shënim.
sepse është e pa mundur që ti t'i arrish dhe t'i hedhësh të gjitha në kohë, notat, mungesat, ngatron nxënësit, ngatron mungesat, i bien qafë një nxënësit tjetër, merë paralajmërim një tjetër, ka shumë probleme SMIP që kur është krijuar dhe... Po pse mësuesit po ngrën zërin në këto momente, të paktën në lokalisht, në shkolla të caktuara? Unë uroj dhe dua shumë që mësuesit ta ngrën zërin, sepse mësuesi po mban mbi supe të gjithë barën që ka arsimi jon, të gjithë arsyet pse të ka dështuar arsimin në Shqipëri, po e mban mësuesi, kur në fakt nuk është kështu. Sepse mësuesi është i keq paguar, mësuesi detyrohet të punojë jashtë orarit, duhet të bëjë këto punët e tjera në favor të shkollës me të ardhurat e veta dhe prapë mësuesi është ai që etiketohet, që ti e ke fajin, ministra e arsimit për rezultatet e PISA 2022 tha do të bëjë një rivlerësim mësuesit, që pse nuk i ka kërkuar llogarinë nxënësve, pse nuk ka qenë aty për stimuluar nxënësit dhe për t'i bërë ata të kenë rezultate të mira, po se ka fajin mësuesi. Cili ka qenë ori reagimi i ministrisë arsimit sa i takon kësaj çështje? Do jetë gjithkohon mësuesi ai i cili do duhet që t'i hedh këto të dhëna në këtë sistem apo do të ketë një do jetë një kohë provizore dhe do të jetë një punonjës tjetër? Nuk mund t'i japi të dhënat e veta, është puna e IELB-njas. Secili ka të dhënat e veta. A do të ketë pagesë shtesë pra? E formuloj ndryshe pyetjen. Këtu mbetemi, a do të ketë pagesë? Uroj shumë që të ketë një pagesë, por nuk ka pasur pagesë, që se mësuesit po paguajnë nga xhepi vet për gjitha këto shërbimet në favor të shkollës. Zoti Mehmeti, keni diçka përpara se të kalojmë tek pagat e premtuara, por jo të realizuara? Ai s'u paguan në Covid. Prisi u të paguat mësuesi. Mësuesi nuk u pagua në Covid. U tha dhe u pagua vetëm 27.000 lekë të vjetra. U barazuan që të gjithë. E para, e dyta, kjo që ceku pak ori, a e kupton një mund, Ministria e Arsimit, ore, t'ju bën një pyetje tjetër. Pse nuk del Ministria e Arsimit? Ja ku jemi ne. Mund të përballim me ta. Pse nuk ka një zënë a Ministria e Arsimit? Se këta i shofë që bëjnë monolog ta. Këta të qojnë dhe bëjnë monolog. Flasin vetë, dëgjojnë vetë. Si e pas ka fajnë mësusi për rezultatet e PISA-s? Një pyetje kam unë. Kush i ka bërë kurikulat? Dhe kush ka pranuar tekstet, më fani. Kush i ka bërë kurikulat dhe kush i miratoj tekstet? Kurikulat i ka bërë Agjensia e Sigurimit të Cilësisë Arsimi Pravovestar, se i bëm një mërë të madhere. Agjensia e Sigurimit të Cilësisë Arsimi Pravovestar. Kur janë? Se kanë 12 vjetë që janë aty. Ska njëri t'japi logari në këtë vënd? Nuk ka njëri? U shkarkua drejtori i PISA-s në Francë, urgent. 5 minuta pas i dole në ato, është mbledhur rezultatet, është mbledhur Ministri e Francës, me gjithë departamentet. Tu të kënen nuk e vret mundje njëri. E dyta, kush i miratoj tekset? Ka përgjësi për këto tekset? Se nësë ke i bërë një analistë të tekseve, dhe mi tek mësusi. Kush bërë një analistë të teksteve, mësimore? Dhe pse ne në 2006 me atë kurikulum e vjetër dolëm shumë në 2015 dhe tani që ta të 2022-shit. Se tekstet tona janë copy-paste nga anglishtja dhe po ta shikosh rezultatet e PISA si në të Shqipërisë, si dhe të nxënësve atje janë njësoj? Jo, nuk janë njësoj. Jo. Shiko, të mos i ngatron njëzit tani. Në 2006-2015, më falin, 2015 ne zoom bëndin e 51, është shumë? Sot jemi në vëndin e 81. Kur kam filluar mësim atë të 2015 në 2016? Kur filluar mësim këta të 2020 në 2013? Këta janë puro të reformës re. Ta i në thuaj ku e qove reformën. Mos më intereson fare se si ka del Brazili, që ka këto tekse. As më intereson fare si ka del Hong Kongu. Hong Kongu është shumë lartë, gjanë, po si ka del këtë në Filipine. Mua më intereson vëndim. Pse i morëm këto, cili është rezultati dhe pse arritëm në këtë fazë. Tani, po të vim këtu, me orin e kemi cekur disa herë, atje edhe e tha vetë, ore, ka mësusi, ka në një këshu, ka në një detyr të përcjeljes të nxënjes, apo ka firmot shkresa? Doni ta bëni digitale, po, ngrini një njësi, ju a themu, është shumë e thjeshtë, ngrini një njësi në zëva, përja shto Tiranën, Durrësin dhe këto që kanë shumë, zëvate tjera, për shumë, Derviçani një 600 nxënës ka. Nuk e ka problem. Grini një njësi atje, meni një grup IT, 3, 4, 5, ku dur. Dhe digitalizoj një gjitha notat. Kush u ka ndaluar? Unë duat të shkoj, të gjej nesër dokumentin tim. Pra të gjej rezultatet e mija. Ku do të gjej?
se ti në regulore në institucionin e të arsimi pravonsar, që është miratua në janar të vitit 2022, thua, regjistri pas 8 vjetë shkon në arkiv. Kus do shkojnë në arkiv? Smipi do shkojnë, disjet e smipit. Pastaj, si që shikoni ju, këtu nuk kanë ngelur gjë pa hakeruar. Mi që si ka vajtur mendja tek shkolla. Uroj mos i vete mendja njeriu që na bëj çorap edhe shkollën, edhe notat, dhe hajde gjeje ti pastaj në fund të maturës, cilat janë notat e orit, të tuat, e të mia, edhe pastaj zgjidhe këtë punë me kismet kur të marrim ne masa. Pra ky është një problem shumë i madh. E qartë. Po që mësuesit do doja të ndaleshim pak edhe tek pakënaqësia e mësuesve sa i takon rritjes së pagave. Nuk ka një qartësi të paktën, janë shprehur një pjesë e mësuesve për pagën se sa do të jetë ajo, një sqarim, paga bruto dhe neto. Bruto për opinionin publik përfshihen edhe taksat që paguhen, ndërkohë neto janë ato të cilat çdo mësues apo çdo punonjës i Republikës së Shqipërisë merr në xhepin e tij në fund të ditës. Pak ditë më parë pati një takim kryeministri Rama dhe deklaroi se brenda pak muajve paga mesatare për mësuesit do të shkojë 950 euro. Po deklaratat e ti janë të një pasnishme, që ne do të rritim rrogën pagave mësuesve dhe atë, tani, që ta kuptoni ju, ne kemi tre lloj rritjesh pagash që bëjnë. Më përpara paga e rritej bruto. Këta specialistët që erdhën, pra që na ministri i financave të dikurshëm, që ishte vetë mësues anglishte, bënde një rritje pagë shumë të zgjuar. Rriste pagën e grupit. Pra 14.000 lekë të reja është paga e grupit për arsimin para universitar, kurse për arsimin parashkollor është 10.000 lekë të reja. Dhe këta i thoshin, ju arritëm 10%. A 10% e kuptoni ju është 1.400 lekë. Ka që ishte rritja. Vjetë, rritja e madhe që u bë, tek mësosi u reflektua në mënyrë të jashtëzakonshme. Mësosi që ishte 21 vjetë në punë matematike, mori 31.000 lekë të vjetra rritje pagit. Dhe po t'i shtosh këtu që kanë hequr 100.000 lekëshin që nga 2013, e sapin bëjnë i vetë. Atere, për më djenin juaj, po ju them këtë fakt, që e din të gjithë. Ose nëse nuk e din, le ta mësojnë. Një mësues i arsimit parashkollor merë 27.000 deri në 29.000 lekë të reja. Një sanitare në QSUT merë 52.000 lekë të reja. Që përgjegjësinë e vetme ka Shkopin dhe Leckën. Dhe ka 0 shkollim, pavarësisht respektit që ka. Kurse një mësues harxhon 3 vite, bën master, bën kualifikim, bën licencim, futet në portal dhe në fund nuk mban dot veten e vet. Jo më familje. Hajt krijo familje ti me 49.000 lekë. 950 euro. Çfarë është 950 euro? Pak bruto apo neto? Sepse po të dëgjoj e thoshte, ne nuk krahasohemi dot me të tjerët. Atëherë po t'i japun një krahasim. Një mësues e arsimit fillor me 20 vite, në malë të zi, a e dini sa e ka pagën? 1.108 euro. 1.108 euro. Malë zi, nuk është në Kroaci, nuk është në Sloveni, nuk është në Angli dhe Belgji, se thotë s'krasojmi do të ne me të tjerët. Jo më ne s'krasojmi me këta që kemi rotëm. Ne kemi vetëmi vënd që kemi pagën të njitë me Macedoninë e Veriut. Të mësusve, se të pedagogëve ata e kanë më lartë. S'pohim të pedagogëve. Si o ta bësh në 950 euro? Ti nuk e përcaktuar shkallën e meritokracisë. Pse? Se ti e ke politizuar arsimin nga emrat e shkollave, nga drejtuesit deri tek mësuesit. Do e reformojmë sistemin, thot kryeministri Rama në fjalën e tij, me mekanizmin e rritjes së pagës çdo 5 vjet si rezultati vjetërsisë në punë, të ketë nivele të ndryshme sipas meritës, kontributit dhe kualifikimeve. Po kush më falë, kush e ka ndaluar që ta bëjë dhe pse e ka shkelur ligjin? Në ligjin e arsimit pavarësisht dhe në urdhat dhe udhëzimet thuhet shumë, ditën që ti merr 5 vjeçarin, të rritet paga kaq lek. Ditën që merr 10 vjeçarin, të rritet kaq lek. Ditën që merr 20 vjeçarin, të rritet kaq lek. Tani pse nuk është ngritur kryeministri dhe thotë po e reformojmë këtë rritjen. Dhe po themi ndriçimi që ka marr 51 pik dhe ori që ka marr 95 pik, orit po i rritet paga, në qoftë se ndriçimi duhet të rritet 40 për shkak të performancës së dobët, do t'i arritim vetëm 10.000 lekë të vjetra dhe ato do t'i kalojnë orit edhe shoqeve të saj apo kolegëve të saj të cilët kanë dalë shumë mirë me rezultate. Kush ta ka ndaluar ne? Ora, a kuptoni jo që
po të shkoj unë nga Tirana në Kamës, unë s'marr dot lekë të udhëtimit. Se Kamza më thot të ka dërguar Tirana. Tirana thot, jeni në varsinë e Kamzës. Dhe luaj një ping-pong për 800 lekë. A doni ta reformojmë arsimin? Po më ju them unë, si reformohet arsimi? Po, ju a shpjegoj si reformohet. Në gjykimin tim. Si reformohet? Shkoj unë në Shëngjë që jap mësim. Marr sipas, do të thotë kur jap gjuhë, matematikë, edukim fizik etj. Etj. Të shkallëzuar. Pra nga 80.000 lekë deri në 80.000 lekë deri në 17.000 lekë të reja. Një, e dyta, marr dietë ushqimore. Dietë ushqimore sipas largësisë që kanë. Na 5.000 lekë deri në 1.000 lekë të reja në muaj. Në më falni, në ditë, ndjes. Më paguajnë dhe transportin dhe kur unë të konkuroj në krahasim me orin ose orin në krahasim me mua, ajo të ketë një bonus prej 10 pikësh. Si që kanë mjekët. Pse mjekëve ti ju jep kur shkojnë larg vendbanimit të tyre, ju jep bonus edhe ju jep 1 milion lekë. Po kush i ka bërë ata mirë? I ka bërë mësuesit. Atëherë i jep edhe mësuesit. Po me 2.3% që i jep ti buxhet arsimit, si do ta reformosh kur Malizi i jep 4.6% të GDP-s dhe Kosova i jep 4.2%? A mund të jenë këto masa që janë shumë të mira? Po, por përveç kësaj janë kushtet e punës. Çdo thot kushtet e punës, që mos rish me shalle me xhu. Të kesh ngroje, çdo thot kushtet e punës, që ti kesh atje kompjuterin. Nuk ka rëndësi kam apo s'kam në shtëpiun. Çdo thot kushte pune, që na 20 orë ta bësh 17 orë, 15 orë, mos më paguaj. Po më ul atë që quhet normën e punës dhe merrem mund. Edhe me smipin, më trajno. Dhe çdo thot trajnim. Trajnim do thot përditësi me një urit të reja. Jo, shkon mësuesi dhe trajnohet me paret e veta, vetëm për të marrë një kredit. Vetëm për të marrë një kredit. Dhe aty si intereson, a bën menaxhim klase, a bën psikologji, të shkosh dhe të shikosh, sepse ne kemi një problem shumë të madh, që nuk po e përmend njëri. Shumë pak po e përmendim. Çfarë bëhet me fëmijët me aftësi dhe nevoja ndryshe? I kemi lënë pas dore. I kemi lënë aty në një cep me një ndihmës mësues që s'ka faja i shkreti, po ai vetë për të marrë lekët, sepse i thon çfarë, ti ikën orët biokimiti, po, ama punë e madhe bëu ndihmës mësues, 20.000 lekë më pak do marrësh. E qartë. Do doja të ndaleshim edhe tek një çështje tjetër. U përmend disi ndoshta edhe nga Ori dhe nga ju zoti Mehmeti, testi i PISA-s. Kolegja Hortensa Budlla ka përgatitur një material, të cilin ju ftoj ta ndjekim, që ka të bëjë me ndryshimin e formatit për vitin 2024 të testit PISA. Testi PISA 2025 do të vijë me disa ndryshime në formën e testimit dhe fokusin e lëndëve. Nxënësi do të vlerësohen në aspektin shkencor dhe jo më në atë matematik dhe lexim. Teknologjia do të ketë rëndësi dhe njohuritë në gjuhët e huaja. Në këtë mënyrë synohet të matet aftësia e nxënësve 15 vjeçar në të mësuarin e vetë rregulluar gjatë përdorimit të mjeteve digjitale. Teksa PISA 2022 kishte në fokus kryesor testimin e njohurive në matematik. Gjithashtu këto ndryshime do të nxjerrin në pa dhe zhvillimin e teknologjisë në 80 vende që përfshihen në testime. Dhe se si shkenca prodhon njohuri të besueshme. Kjo është thelbësore për qytetarët që duhet të marrin vendime personale të informuara për fenomene të lidhura me shkencën si shëndeti dhe mjedisi, për të përfshirë në veprime brenda familjeve të tyre, komuniteteve lokale dhe më gjerë shoqërisë. Fokusi i dokumentit deri më tani është në rezultatet e përgjithshme të edukimit shkencor, për të sjellë kuadrin shkencor në përputhje me matematikën dhe leximin. Në rezultatet e PISA-s 2022, Shqipëria tregoi se nuk ka bërë asnjë përmirësim në arsim, madje nxënësit shqiptar rezultuan të ishin vite pas në arsim, shumë pak se sa PISA e vitit 2018. Në matematikën nxënësit tan morën 368 pikë, 69 pikë më pak se në testin e vitit 2018 dhe 21 pikë më pak se në atë të 2012-s. Në letërsi morën 358 pikë, 27 më pak se në vitin 2018 dhe 35 më pak se në vitin 2012, sa i takon PISA-s 2025. Edhe pse në shkollat në vendin tonë i është dhënë një rëndësi e veçantë teknologjisë, përsëri shkollat hasen me mungesa sa i takon kompjuterave, tabletëve apo dhe internetit. Një korrigjim bëhet fjalë për testimin PISA 2025. Po, zoti Mehmeti? Po. Atëre, kjo shpreh atë që e përmenda pak më lart. Pra përditësimi i njohurive, kemi hyrë në botën, pra në atë që quhet post-revolucioni industrial.
Pra kemi hyrë në kohën e robotikës, në kohën e pajisjeve digitale. Dhe ne duam të dim, sidomos Shqipëria që po përparon njërë zakonisht në këtë fushë dhe po i bënd të gjitha digitale, nuk po pyta, a je 70, a je 80 vjeç, duhet të futesh tek i Albania, po ky është problem më vete pastaj. Ne duam të bëjmë të gjitha digitale. Ndërkohë, ne kemi shkolla që janë në epokën e gurit. Janë në vitin 3 pas linjes Krishti, pas Jeruson. Kështu kemi disa shkolla, ne dhe i kemi këtu në Tiranë, nuk i kemi larë. Nëse ju kujtohet, unë kam, ose po si në kujtes, kam bërë një emision me një televizion dhe i thoshja, më erdhi në mendje. I thash, shkoni jo më lartë në Shëngjergj dhe shikoni. Se më qëlloj një erë që bajta dhe thoshte, telefoni s'punon më, ka një kurvalet. Shkoni, shikoni, thash, dhe bajti aty, pyti, tha, ku i bëni ju mësimin online, te klubi i fshatit, thë. Vedëm a i ka internet, thë. Te klubi i fshatit, tha, dhe ulemi atje. Do më dhënë, tym, cigare, raki, edhe qofte, edhe bëj dhe mësim, mes të tjerave. Ne nuk kemi qasje në internet, në zona të ulta, pa le po të shkojnë pastaj në Golaj të Kuksita, në Stërbleva, ku diun, këte nga Antemia në Kopaqës, e këshu me rath këtu, nuk gjem fare. Ne kemi zero investime në fushën digitale. Dhe ju kujtohet, ose asni nuk e përmënd, nuk e di pse asni gazetar nuk bën një pyetje. Ish ministre së arsimit, ose kryeministri, ore, ku vajte 9 milion euro që do bënim ne digitalizimin e gjimnazit? Se u tha në 2018, ne do kishim përfundua të gjithë trajnimin e mësuesve të gjimnazit, dhe 325 gjimnazit do të ishin të digitalizuara. 6.000 tableta, zonja Shainaj, na tha një gjithë madhe që se dinim. Ato karikoheshin, pasi kishin ardhur ishin prodhimi veçanti NASA-s, karikoheshin vetëm në gjimnazi Sami Frashi. Gjimnazi Sami Frashi, ja, e dim se ku vajti, u këthyre në Runoja dhe orin ndërtua morën një 4 vjetë, dhe tabletat një zote di ku shkuan. E qartë. Pra u varosën miliona euro për atë që u quaj digitalizim. Dhe po të vëshre, ju thashe dhe njëherë, apo ju sjell në vëmendje një kronik që kryeministri bënte një inaugurim në Kamës dhe drektori i shkollës u prita të thoshte se po ngritet dorën, thash po thot laboratori kimisë, thoshte zoti kryeministër, kemi banjo këtu, banjo këtu, banjo këtu, a thua se ky ishte inaugurimi i në një hoteli me 5 yje. Shkolla nuk është tualete, edhe ato janë gjë mirë. Ai qartë. Po shkolla është ajo që ju thash, është siguri për nxënësit, është për nxënësit me nevoja të veçanta që është histori tjetër që nuk kemi se ku hyjnë. Edhe bëjnë të gjithë në katë parë. Janë detyruar të gjithë të bëjnë në katë parë se s'kemi si e çojmë. Dhe së fundi, aftësitë digjitale që kanë fëmijët tanë janë zero. Fëmijët tanë të thajnë në celular dhe ne kujtojmë se prindë kujtojnë se ky në kompjuter është më i miri. Kush më i miri? Ai nuk di programet kryesore që janë Excel, Word, edhe PowerPoint që i nevojitem për punën e vet. Aq më keq është mësuesi, disa mësues që si din, dhe ju thash jo për fajtyre, po nuk i ka trajnuar njeri, mini parasysh moshën nga 54-55 deri në moshën 65 vjeç. E janë aktualisht në punë. Jemi në fund, zoti Mehmeti, diçka të fundit ori, sa i takon ndryshimit të formatit të testit PISA për 2025? Këtu ne do të shtojmë akoma dhe më shumë. Që pa nisur? Që pa nisur ne do të shtojnë, sepse pavarësisht se thonë që në gjimnazet, në shkollat tona ka tablet, orë digitale, nuk ka tablet. Tablet nuk ka për gjithë nxënësit. Është një klasë që mund të ketë 15 tablet, punojnë 3 nxënës. Ndoshta mos angazhohen këtë vit internet, për të përmirësuar vitin tjetër. Uroj shumë që të angazhohen, por mirë atë i kemi shumë gjimnazist, kemi shumë në shkolla nënveçare që kanë nevojë për tablet. Është zoti Mehmeti e tha, nxënësit tanë mund të përdorin telefonin, por nuk e kanë idenë se çfarë duhet të bërë në realitet me këtë telefon dhe jo të përdorin vetëm rrjetet sociale. Kështu që ne s'kemi internetin, s'kemi kompjuter, s'kemi tabletin. Zoti na ruajt për PISA 2025, jemi në dram. Zoti Mehmeti, faleminderit për kohën dhe opinionet. Ju faleminderit dhe juve.